Jam gjithë dota, jam rritur në bajs të kastrati, e martu me në zejmen të lejës, rritën 50 familje. E në kanë 50 e rritën. Në atë kohë, kësa ka kanë vështërsi I madhe, por Zotin a ka një mojë gjithë kohën, 50 rap. Një natë nuk kena shkua me fjetë për po thonë rudzarën, me folurat në kishë, se ka kanë tradita të erë, se jena kanë me kishë me meshë, kur jam rritu. E më rapan atër, s'kena pas, por përsa jam rritu, kena pas kishë e meshë, jena kanë të lumëtën në atë kohë. Vështërsi ka kanë, traditat kanë kanë për të forta, se nuk ka ditë, më thonë, vajza është e reje, po dele po ashtë të prit e zëtë, pa familje, pa njërë shëshnumë, se në vëzuit me dalë, e ka kanë, I gjoha bukur besa, besa ma mirë ka kanë atërë sa sëtë, shumë ma bukur ka kanë atërë sa sëtë, të lëshuët kështonë.